dashi. Ditëve të fundit, yjet ju kanë penguar, por në këtë ditë feste, do të gjeni një ritëm qetësie dhe lumturie. Në fushën e ndjenjave do të kaloni një ditë të këndshme me njerëzit që keni për zemër. Demi. Gjatë kësaj të premte, Merkuri sugjeron që ta kaloni festën larg nga gjërat e tepruara, por duke u kujdesur për veten, në çift do të kaloni një moment të bukur. Binjakët. Lodhja e ditëve të kaluara për zgjidhjen e problemeve me të cilat jeni hasur do t'ju lejoj që të shijoni qetësinë e festimeve. Dita do të jetë mjaft e kënaqshme në raportin me çift. Gaforia. Në këtë periudhë do të ndiheni nervoz dhe të paduruar, por nëse do të arrini të prishni skemat dhe të ndiqni zemrën, do të kaloni një festë të qetë dhe të gëzueshme. Luani. Saturni do të jetë kundër gjatë kësaj dite dhe ju do të karakterizoheni nga humori i keq, por do të ishte një gabim i madh nëse do të hiqni dorë nga dëshirat dhe ëndrat tuaja. Virgjëresha. Përfitoni nga këto ditë festash për vlerësuar veten dhe kapacitetin që keni. Kush të do, me të vërtetë do të di që të vlerësoj. Në dashuri faza e negativitetit është vetëm një kujtim i largët. Peshorja. Marsi do të ndikoj pozitivisht gjatë kësaj dite dhe do t'ju jap inteligjencën e nevojshme si dhe një dozë të madhe vendosmërie. Një gjë e tillë do t'ju garantoj lëvizjet e duhura dhe do të mundsoj përfitimin maksimal. Akrepi. Gjatë kësaj të premte do të tregoheni shumë luftarak, jo në sinkron me shpirtin e krishtlindjeve. Në fushën sentimentale po përjetoni nisjen e një raporti mjaft pasionant. Shitetari. Në këtë periudhë festash për shkak të presionit do të karakterizoheni nga mungesa e durimit më shumë se zakonisht. Përqendroni në gjërat e rëndësishme edhe shijojeni momentin. Britjapi. Në këto ditë do të keni mundësi që të shijoni gjithë ato gjëra që keni më shumë për zemër, tradita, kuzhina dhe gjithë gjërat të tjera. Në dashuri çdo gjë do të ecë në mënyrë idilike. Ujori. Falë ndikimit pozitiv të Marsit gjatë kësaj të premte, mund të bëni gjithçka që doni, edhe në raportin në çift gjërat ecin më së miri. Dhe shenja e fundit peshqit, periudha e fundit nuk ka qenë as pak të lehtë. E keni parë shpesh veten në syrin e ciklonit në shumë aspekte të jetës. Fatmirësisht këto ditë do t'ju dhurojnë kënaqësinë që meritoni dhe kjo gjë vlen edhe për fushën e ndjenjave.